E ndërkohë, Kosova do të arishqyrtoj zbatimin e marveshjes për tregti të lirë me Europën qëndrore që njëhet si CEFTA, në rast se Serbia vazhdon të shkel atë. Në anën tjetër, prodhuesit vendorë po kanë shumë barriera gjatë transportit të prodhimeve të tyre për vendet e BE-s për shkak të transportit në për Serbi. Kosova do të rishqyrtoj zbatimin e marveshës për tregti të lirë me Evropën qëndrore që njëhet si CEFTA, në rast se Serbia vazhdon të shkelat. Dhe nëse autoritetet serbe nuk reagojnë deri në fund të muajit tetor, atëherë Kosova do të vendosë bariera të njëjta në disa mallra ndaj këtij shteti. Aktualisht Serbia, por edhe Bosnia-Hercegovina janë dy vendet që shkelin marrëveshjen e CEFTA-s në raport me Kosovën dhe e treta vjen Maqedonia, thonë në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë së Kosovës. Se Kosova është duke pritur reflektimin ndaj kësaj situate, këtë ka deklaruar ditë më parë edhe vetë Ministri Tregtisë dhe Industrisë Vesel Krasniqi, i cili ka kërkuar që emërtimi UNMIK Kosovo të hiqet dhe të zëvendësohet vetëm me Kosova. Ndërsa Syrtime Dervisholli, drejtoreshe Departamentit të Tregtisë, thotë se autoritetet e Kosovës janë duke shqyrtuar mundësinë që nga muaji i ardhshëm të vendosë reciprocitetin ndaj gjitha madhrave që Serbia është duke i vënë bariera tregtare. Kompanitë kosovare në ardhin e tyre të sipër në Kosovë, në eksportin e produkteve ose produktet që i sjellin, do thotë, në Kosovë nga vendet të ndryshme të Bashkimit Evropian, autoritetet serbe i detyrojnë që të ndalojnë, që t'i hapin kamionet ose çfarëdo mjeti transportues që kanë që transportojnë madhra dhe ju kërkohet certifikata veterinare, që në një farformë certifikata veterinare i kërkohet një kompanie në rast se vetëm ai produkt është i destinuar, do thot, për destinacion final, që në këtë rast si bien duhet jetë Kosova dhe jo Serbia. Prodhuesit vendor kanë shumë barriera gjatë transportimit të prodhimeve të tyre për vendet të BE-s për shkak të transportit nëpër Serbi, thot Vllaznim Osmani. Dokumentacioni i Kosovës, Republikës Kosovës nuk njihet nga Republika e Serbisë. Çdo produkt që ka etiketën që shkruan Made in Kosovo apo prodhimi i Kosovës e ka problem për me dalë në atë. Pjesa tjetër është të çështja automjeteve. Nëse një maunë niset edhe qoftë për tranzit në për territorin e Serbisë për me shku pezam në Suedi, ata do të mindru targat. Në CEFTA, Kosova është antarësuar në vitin 2007 me nënshkrim të shefit të atëhershëm të UNMIK-ut Joakim Rüker, me qenë se Kosova se kishte e zgjidhur ende statusin e vetë.